duke pritur të shohim karakter në fushën e blerë të japin një të bëjë një të mësë miri e ka përshuar në përplasin e skala në të shumë tani edhe informacionet e të skuadrat edhe pragjitjet dane e të trenjereve pra si shka në të kompjitjet si Maksimon Kristovski në Vesovic Cilianovski e mare që kriga akoma është i lëmbuar nuk është në formacionet mari Agunci ka të mësuar Krushtona për jaftë mirë portieri Konstantin Saho Zenulaj tjeta shkove o një gafimi portierit goditje port provoca a distância, portanto é lesi frito chum. Jamuci por Toriev, ka shkuar topi, ka ikur Toriev, Predovic nuk shkon, nuk shkon del jashtë. Topi Betullaj shkon fet, provon hapnoj për Ibrahimi, ka pozicion Ibrahimi, mund godas, Ibrahimi goditje. Topi mirë për Pavic, Pavic, Krosoni, është topi në zonë, Jamuci e lesi, ka mësi, shmire lesi, jam ban topi. Si për Toriev, Toriev, goditje për toke, është devijuar, ka goditje. Tullon e parë goditje, është mënuar edhe njërë, probon aty një njërë vëshë. Alini, Alini van Toffin, e hapë në kraun tjetër, Toriev, shkon për pare, ja vanësur. Toriev, këtër një urët për toke, për e lecën e prerësht. Por Gjorgjevic, dhe Besart Ibrahimi, Siljanovski e njëtë, Besart Ibrahimi, mësi për dore, Besart Ibrahimi për toke. Mrapa, e linjerë, Armin Zenulaj. Kërkon Toriev lartë topë, të krosoj, në vrendit, e shtë i ta plasoj topin, në topë e pasante. Krosimin e zërë, në plantë të vimjur e tarë tjetër ka, ta në urme, në shakizë në kapë. Zenulaj. Të për Bruno Tita, shko për para, ja mund si për shkëndinë, Bruno Tita e van topin. Ka në të majnër gjatë, Tita e godet për toke. Ja vetë të godas, Janko. Gjorgjevic janë godet, lërë një vishtë në fushën të usë. Dhe më duhet të gjyshtarit të apërbyu pjesën e parë. Darë, bëllët në një pjesë parë, 0-0, ku e njësë brunë shumë e rapot, një që i provonë. Ja mund si për skuadën e rapot, një që i godit, një! I ka mund si për një kundër spike, ka të lëtartë të shumë, ta avancuar, shkon për para dhe brasiliani, a, limi, godit, një! Jankov ka munduar. Alimi në tërësi, jam unë si për shkëtirën dhe janë bërë. Hajde shëllë. Alimi në tërësi, mund si kotitje. Jo e sakte, shumë për para. Petar Petkovski ka në kra, Petkovski shkon për para. Ka ju në zonë, Petar Petkovski bulonë. Në miqësi të ndara të skuadrat pa fitues një loj mesatare, nivellit mesatare nuk kemi parë shumë aksione njëra ka bulluar më shumë tjetra ka kërkuar miqë rabot miqë kërkeris kur ishën pjesën e parë pëdeshën edhe pjesën e parë